Çfarë shenjë i horoskopit është Ilirioni? Shenjë i horoskopit? Peshqi. Peshqi? Po. Cili është ushqimi i preferuar i Ilirionit? Çka? Ushqimi i preferuar. Cili është çka i pëlqen më shumë ti më honor? Esë. Vaj si jam lepshtë. Vallasti e ka gjithçka e ka çe. Sa e ka numrin e kom si Ilirioni? Sa numri? Sa e ka numrin e kapucës? E ka 43. Çfarë marke preferon më shumë ti Ilirioni? Më shumë ti pa marka hiç. Pa marka. Cilin parfum e ka çe? Roxana Passion ose Yop Eau de Toilette. Okej. Okay. Ilirian, çfarë horoskopi është Angelina? Vallaj eksistojnë si këshirë. Ditë lindjen vetëm e di, a këtë sene, ja. nuk e din këtë gjonë, nuk e vërën rëndësia. Nuk i këqyri se mi ditën është mirë, edhe ka njerë vetës ja harroj se edhe kjo që tha peshë kesh të thonu në viderë, gjurëmënisht. edhe unë vetë vetës ja harroj ka njerë, amo unë ato sene si këqyri bashkëheqë. Okej, okay. Bravo. Bukur shumë. Ma vyshtë, shtajnë buki. Na, e shytës. A, shytës, po një me. A, shytës, i do. A, që gjunë. A, shytëtari. A, jo ma ka gjujtën. A, ja, tjepas kjo ka gjujtën me plumë. Tjepas. Se, më ka rokë direkt. Me papuqe. Me papuqe. Bravo, papuqe Gucci. Shumë interesant. Qifti Qerkini në Folship Show, në do kemi rast mi uftu për sëri. Angelina. Urla. Do na vini prap, Ilirian, për sëri, kur t'juftojmë në herë, do na vini apet. Hiqëm së të një në vina apet për sëri. Po me qësë qefin. He, se ne kemi dëshirë me po më vun, sa kini avancu, qka kini bo më shumë, ku jeni me plane, dhe kemi dëshirë me përcil të qifset që i kena në Zvicër. Her pas e i ftojmë me dit ku janë, ku kanë arritë, që janë të bo. Na thirë për dosme. Vetën pjestarë që na këqyrin, du të me kalzue, a bon me full halo Katunarski, a du të mja njësë alone me gjunë e Shqipës në nëllë. Katunarski. Katunarski. E bojnë mix. Katunarski kanë shumë qef njerëzë. I Kosovës, i Shqipërisë, i Diasporës. Krejt jena Katunarski këtu dhe na karakterizon Fshatarski dhe Katunarski neve. Jena bio. Bio? Mix e kemi. Bio, bio Fshatar. Pak e mi. Pasan.